Për informacione më të fundit, mos harroni të abonoheni në kanalin tonë. Drama e tre fëmijëve të mitur, nëna e sëmurë mendore i rreth dhe i lë pa bukë. Pak ditë më parë në numrin e kontaktit të emisionit Fix Fare, erdhën disa video ku tre fëmijë të moshës 15, 12 dhe 11 vjeç tregonin gjendjen e mirueshme të banesës ku jetonin. Ata qanin dhe ankoheshin se nëna e tyre i keq trajtonte, pasi vuante nga problemet e shëndetit mendor. Në njërën nga videot, nëna duket se godet njërën nga vajzat, ndërsa në një tjetër, nëna urdhëron babain të mos e prek miellin për të bërë petulla për fëmijët, pasi në të kundër do të thërras policinë. Të alarmuar nga kjo gjendje, gazetarët e Fixit u nisën më njëherë për ta ndjekur si rast. Në banesën ku jetonin, kishte vetëm dy dhoma, ndërsa energjinë elektrike e merrnin nga komshinët. Banjo ishte jashtë banesës pa derë dhe nuk kishin as ujë të ngrohtë për t'u larë. Ushqimi mungonte dhe fëmijët tregonin që nëna e tyre, e cila vuante nga problemet e shëndetit mendor, i rrihte, i linte pa ngrënë dhe i nxirrte jashtë nga banesa në shi e në të ftohtë. Në intervist, nëna pranon që ushtron dhunë mbi fëmijët, por e bën nga sëmundja. Unë nuk jam për vete, ajo më për fëmijët. Shprehet ajo, gazetarëve ajo u kërkon ndihmë për veten e saj, që të mund të shtrohet në një qendër të specializuar dhe të kurohet. Gjendja e saj e rënduar shihet qartë dhe kuptohet kur shprehet se nuk do që fëmijët e saj të han kempin që ajo merr për 100.000 lekësh të vjetra. Ata ndihmoheshin nga një zonjë e cila jeton të aty pranë, që i jepte për të ngrënë dhe mundohi të kujdese për ta. Ai nuk pranoi të bëj publike, por gjatë gjithë kohës lutej për ndihmë për këta fëmijë që ishin në mëshirë të fatit. Vajza e madhe 15 vjeçe tregon se babai nuk punon. Ai mundohet të kujdeset për ta, por për shkak të papunësisë dhe të gjendjes në të cilën jetonin, ai ishte dorëzuar alkoolit. Vajzës së madhe e cila është në vitin e parë të gjimnazit i ka rënë edhe pesha më e madhe. Ajo duhet të kujdeset për të vegjlit dhe veten e saj, por mbi të gjitha sipas saj duhet të duroj edhe akuzat, ofendimet që i bën nëna, edhe pse justifikon se i bën nga sëmundja. Për informacione më të fundit, mos harroni të abonoheni në kanalin tonë.